opozitarja vëmëror do pëmënej akuzoj pushtetin se në panik nga jo që e pret pas zjedjeve me miratimin e ndryshimeve të kodit penal, votoj amnesti për krimet e kryera, nga LSDM numruan benefitet që sjellën antarësimin e bashkimin Europian dhe i bën thirrje opozitës që të mos izoloj vendin me mos votimin e ndryshimeve kushtetuese. Kryetari i komunës Kumanovës Maksim Dimitrievski dhe zëvendës kryeministri Artan Grubi kanë vjuar përplasje në distancë rreth asaj se kush ishte në Budapest me ish kryeministrin Nikola Gruevski. Grubi kërkoi nga Dimitrievski të kërkoj falje, ndërsa ky i fundit vazhdoi me pyetjet publike nëse Grubi është vendosur të jetë personi për kontakt me Budapestin. Shqipëria te i kalon shifrën e 7 milion turistëve të huaj që kanë vizituar Shqipërinë gjatë periudhës janar-gusht të këtij viti, duke i ofruar kështu rekordit të vitit të kaluar, ndërsa vetëm për muajin gusht numri i vizitorëve të huaj ishte mbi 2 milion. Maroku është goditur nga një tërmet shkatrimtar me magnitud 6.8 ball. Dëmet janë katastrofike, ndërsa mbi 1000 persona raportohen të vdekur. Puna e ekipeve të kërkim shpëtimit po vështirësohet për të arritur në fshatrat e largët që janë goditur më rënd nga tërmeti. Përshëndetje, zonja dhe zotri, jeni me lajmet këtu në Klan Macedoni. Maroku është goditur nga një tërmet shkatrimtar me magnitud 6.8 ball. Dëmet janë katastrofike, ndërsa mbi 1000 persona raportohen të vdekur, qindra të zhduhur dhe mbi 1000 persona të plagosur. Ekipet e emergjencës janë në luftë me kohën për gjetjen e sa më shumë të mbjetuarve nën rënoja, por siç bëjnë të ditur autoritetet vendase, zona ku regjistruan lëkundje dhe ku ka më tepër dëme është maleore dhe shumë e thepisur dhe nuk mund të arrihet. Në ndim të tyre janë angazhuar qindra trupa ushtarake. Mes qyteteve më të dëmtuar është Marakeshi, që ndodhet pranë epiqendrës. Qyteti që e ka zënafillën që në shekullin e 12 është në mbrojtjen e UNESCO-s, por tërmeti ka shkaktuar krahas viktimave edhe dëme të shumta në ndërtesat historike të Islamit të hershëm. Autoritetet u bëjnë thirrje qytetarëve të ndihmojnë ekipet e emergjencës, ndërsa shumë prej tyre u janë përgjigjur thirrjes për të dhuruar gjak. Reagimi ndërkombëtar ndaj tërmetit 6.8 ballësh që goditi Marokun mbrëmjen e kaluar ka qenë mjaft i theksuar. Në një deklaratë të shtunën, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden tha se është thellësisht i pikëlluar nga tërmeti dhe se administrata e tij është në kontakt me zyrtarët marokën. Ekspertët e konsiderojnë këtë si tërmetin më të fuqishëm të paktën në 100 vitet e fundit me një magnitud të pazakont, pasi më herët në Marok nuk janë regjistruar lëkundje mbi 6 gradë. Ministria e Punëve të Jashtme e Maqedonisë së Veriut përmes një komunikate ka shprehur ngushëllime për viktimat nga tërmeti katastrofik që ka goditur Marokun. Nga Ministria e Punëve të Jashtme njoftuan se përfaqësia diplomatiko-konsullore në Kairo është në komunikim me institucionet kompetente në Marok, por qytetarët që mund të jenë në rajonet e prekura dhe nevojën për evakuim. Në përfaqësinë diplomatiko-konsullare në Kairo, deri më tani janë paraqitur vetëm 2 shtetas të Maqedonisë së Veriut, të cilët janë evakuar dhe aktualisht ndodhen në një kamp në Marrakesh në gjendje të mirë shëndetësore dhe nesër në mbrëmje do të udhtojnë drejt Madridit. Ftojmë të gjithë shtetasit e Maqedonisë së Veriut që aktualisht ndodhen në Marok dhe kanë nevojë për ndihmë konsullore të telefonojnë në numrin kujdestar të ambasadës së Maqedonisë së Veriut në Kairo, +20 103 361 5542 dhe në numrin SOS të Ministrisë së Punëve të Jashtme, +389 75 273 732, thuhet në njoftimin e publikuar nga Ministria e Punëve të Jashtme. Opozitarja VMRO DPMN akuzoi pushtetin se në panik nga ajo që e pret pas zgjedhjeve me miratimin e ndryshimeve të kodit penal, votoi amnisti për krimet e kryera nga funksionarët e saj. E nga LSDM numruan benefitet që sjellën antarësimin e Bashkimin Europian dhe i bën thirrje opozitës që të mos izoloj vendin me mos votimin e ndryshimeve kushtetuese. Opozitarja VMRO DPMN akuzoi pushtetin se me ndryshimin e kodit penal tenton të shpëtoj veten nga përgjegjësia që e pret pas zgjedhjeve për aferat korruptive. Madje sipas Naum Stojkovskit, nga kjo parti, ndryshimet kaluan jashtë çdo procedure parlamentare.
Kjo është vetëm një dëshmi tjetër e asaj që pretendojmë prej ditësh se LSDM dhe BDI, ose BDI dhe LSDS, jashtë procedurës, jashtë logikës, votuan amnisti për veten e tyre dhe për krimet e tyre të shumta e të pandëshkuara, duke u friksuar nga zgjedhjet dhe çfarë do vijojë pas tyre. Por ne premtojmë një gjë, ajo është se do të ketë përgjegjësi për të gjithë. Pavarësisht kritikave të opozitës dhe opinionin, nga LSDM numëruan benefitet e antarësimit të bashkimit evropian. Me antarësimin në BE, pagat, pensionet, investimet do të rritin në mënyrë drastike. Shtetet që u bashkuan me Unionin në 5 vitet e para kanë deri në 100% rritje të pagave për punëtorët. Mbështetja për bujqësinë, për rrugët e reja, shkollat, kopshtet do të jetë drastikisht më e madhe. Socialdemokratët i bëjnë thirrje opozitës që të mos bllokojnë ndryshimet kushtetuese, pasi në të kundërtën bllokada për antarësimin e vendit të Bashkimin Evropian do të sjellë pasiguri dhe krizë ekonomike. Kryetari i komunës Kumanovës Maksim Dimitrievski dhe zëvendës kryeministri Artan Grubi kanë vjuar përplasjen në distancë rreth asaj se kush ishte në Budapest në takim me ish kryeministrin Nikola Gruevski. Grubi një ditë më parë kërkoi falje nga Dimitrievski, pra ky i fundit i kërkoi falje, ndërsa Maksim Dimitrievski vazhdoi edhe sot me pyetjet publike drejtuar Grubit nëse ky i fundit është vendosur të jetë personi për kontakt me Budapestin. Vazhdojmë përplasjet mes Artan Grubi dhe kryetarit të Kumanovës Maksim Dimitrievski. Ditë më parë Grubi e kërcnoi me padi Dimitrievskin, për të cilin tha se po thotë të pavërteta. Grauna Sandi kod na Kumanova i sušto zgo povikav da se izvini. Jeve javno preko vašiot medium baram od njega javno izvinuvanje za javno iskažanata gruba laga. Дека јас сум бил во Будимпешта и сум се среќавал со луѓе таму за да разговарам по однос на измените во кривичниот законник. Јас никогаш во животот не сум бил во Будимпешта, ниту во Унгарија и ниту сум се среќавал со било кој, ниту во Будимпешта, ниту во Унгарија и затоа велам дека господинот Димитријевски грубо лаже, дрско лаже. А го запрашав исто така јавно да каже на граѓаните дали барал он во Будимпешта од страна на посоченото лице подршка за локалните избори на кои што победи со гласовите на ВМРО. Допомнеш станувајќи така ВМРовски прв ВМРовски градоначалник на Куманово. Е со Димитриевски упрѓеч. Nëse e ndiqni me kujdes deklaratën e zotrit Grubi, ai thot, personi apostrofuar dhe se teme bisedimeve në Budapest kanë qenë ndryshimet në kodin penal. Unë askund në pyetjet e mia drejt Grubit nuk kam përmendur asnjë person dhe as temën e bisedave. Por kur dikush e ka mizën ndër kapel, atëherë ai pa vetë dije përgjigjet. Sot do të adresoj edhe disa pyetje bonus deri tek zotri Grubi. Është saktë se në takimin mes kryesisë së ngushtë të LSDM-s dhe BDI-s është vendosur që të kërkohet ndihmë nga Budapesti. Është e vërtetë se në këtë takim është vendosur që Grubi të jetë personi për kontakt me Budapestin. Dimitrievski pyet edhe se a është kërkuar nga Budapesti ligj për amnisti me qëllim që të sigurohen deputetët për ndryshimet kushtetuese. Ditë më parë në rrjetet sociale u bë i gjallë edhe Gruevski. Ai nga Budapesti demantoi se ka gjesh në ndryshimet e fundit në kodin penal, por askund nuk shkroi se nuk e ka ndërmend të kthehet. Mungesa ilaçeve vjen të mbetet shqetësim për pacientët me sëmundjen e hemofilisë. Pacientët kërkojnë nga Ministria e Shëndetësisë që të mundësojë marrja e terapisë që e kanë marrë për 12 vite me radhë, ndërsa nga Ministria e Shëndetësisë thonë se për terapinë vendosin ekspertët. 10 fëmijë me hemofili rrezikojnë të mbesin pa ilaçin që e marrin 12 vite me radh. Njëri prej tyre është Matej 12 vjeçar. Nëna e tij Sonja Dimovska thotë se ka biseduar me ministrin e shëndetësisë Fatmir Mexhiti, por deri më tani nuk ka asnjë përgjigje. Ne kërkojmë që të vazhdojmë të marrim terapinë që e kemi marrë 12 vite, që të mos na ndryshohet molekula. Ashtu edhe mjekja tregoi dokumentin në takimin me ministrin, sipas ekzaminimit, pasi që me ndryshimin e ilaçit mund të bëhen inhibitor. Ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti thotë që terapi për pacientët me hemofili ka, por se cilat ilaçe do t'i marrin, do të vendosin ekspertët.
Në këtë drejtim nuk kemi kur një problem, dëtëse terapi ka, pacientët janë të gjithë të mbuluar, edhe nuk e di se përse e bisedohet këte. A nëse dikush me ndonë se për dikën do t'japim dhe një barën caktum, sa ashtu dënë të vendosje dikush, këtu une shumë qartë është qëndrimi im, prej ditën e parë, si ministër, ju e dini se unë nuk e kam dërment as spaku të përzim, ose të bëj presion të mjekët, të profesionistët, apo ekspertët e lëmive të ndryshme në shëndetësi. Do tashe tu që, një herë për gjithmonë, ne si popull edhe si shtet duhet mësona që në shëndetësi duhet të respektojmë gjithmonë mendimin e ekspertëve. Soja thoshtë që mjekja gjatë takimit ka dëshmuar me fakte, se këta fëmi kanë nevojë për këtë faktor koagulimi. Ne nuk kërkojmë me vetë iniciativë, por kjo është këshill nga mjeku. Djalit tim mjekja e trajton ka 14 vite. Ajo ditë e natë është në kontakt me neve dhe di se çfarë terapi ka nevojë. Gjithçka është e bazuar me fakte dhe dokumente. Ajo nuk dëshiron që fëmiu i saj të përfundoj lidhur në krevat. Unë njoh fëmi që janë me inhibitor, disa është përngule nga shteti jon, pasi që në vendin ton nuk ka ilaçe të mjaftueshme për këto pacient, ndërsa të tjerat janë të lidhur me krevat. Deri më tani me marrjen e terapis, djali i saj 13 vjeçar, po funksionon si fëmijët e tjerë. Niku i njego prashuva pacientot, kako i nas roditelite, po shto njës me 24/7 së njëf. Kako fnje në nas životot? Дали значион сега во моментов се чувствува нормален? Нема никаков недостаток. Во училиште функционира нормално. Зошто да му го одзема тоа? Do të vijmë të flasim për problemet e theksuara në shëndetësi, derisa prokuroria vjen me hetimet në lidhje me skandalin në klinikën e onkologjisë. Opozita akuzoi në fakt pushtetin se tenton të fshehë fajtor të rasti. Si pas tyre në këtë krim, monstruos ndaj pacienteve, ka qenë në djeni edhe kryeministri. Krimi në spitalin e onkologjisë është i madh dhe monstruos dhe për këtë duhet të ketë përgjegjësi si individuale, ashtu edhe sistemore, thot Naum Stojkovski nga VMRO DPMNE-ja. Si pas ti, nuk mund të ketë ditë të ratë të mos dihet asgjë dhe të gjithë të përfshirë të shkojnë lirshëm në punë. Direktor na onkologia go isključua sistemot za kontrola i sledenje. Drejtori i onkologjisë shkyq sistemin e kontrollit dhe monitorimit. Tjetri drejtor tjetër nxjerr dokumente false për familjarët e tij për ta vendosur në klinik. Të dy drejtorët janë në krye të partive që i kanë emëruar. Operacionet të tilla dhe heshtja për krimin prej vitesh në onkologji janë të pamundura pa dijenin dhe mbështetjen e qeverisë. Edhe sa tragjedi dhe krime monstruoze kanë për klinika tjera. Kryeministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti dje u bëri thirrje pacientëve që t'i denonsojnë të gjitha parregullsitë me të cilat ballafaqohen në sistemin shëndetësor, duke theksuar se defektet nuk mund të zgjidhen brenda natës. A e përsëriti se të gjitha abuzimet do të trajtohen ashpër. Sipas tij, pacientët e klinikës së onkologjisë marrin terapi cilësore dhe përsëriti se aty punojnë profesionistë lart. Në ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë bashkëpunon me Ministrinë e Punëve të Prershme dhe Prokurorinë. Tregtia me armë ka qenë shkas i aksionit të mbrëmshëm policor në disa lokacione të shupit. Dy persona janë arrestuare, po grumbullohen prova për përfshirjen e personave të tjerë në këtë krim. Disa njësi dhe departamente policore u përfshin në aksionin e mbrëmshëm policor në 8 zonat të Sarajt dhe Gjorqe Petrovit në Shkup. Cak i aksionit, si shton nga MPB, ka qenë tregtia me armë, dërsa të dyshuar të policisë kanë qenë 9 persona. Dy prej tyre janë arrestuar dhe ndaj tyre është ngritur kallëzim penal, ndërsa policia është vënë në kërkim edhe të personave tjerë të përfshirë. Pas urdhrave të pranuar paraprakisht nga gjyqtari i procedurës paraprake nga Gjykata Themelore Penale Shkup, janë kryer bastisje në 8 lokacione në zonën e Gjorqe Petrovit dhe Sarajt, te BL27, EŠ35, ZL22, AŠ28 dhe AŠ28, AZ25, KK27, LI19 dhe DM24. Gjatë kontrolleve u gjetën prova të veprës penale të kryer nga neni 396 i kodit penal për prodhim, mbajtje, dërmjetësim dhe tregtim të paautorizuar të armëve ose lëndëve plasëse.
si dhe në lidhje me një sasi të madhe municioni dhe armë zjarri automatike të gjetur më parë më 23 gusht 2023. Dy të arrestuarit janë ndaluar në stacion, ndërsa gjyqtari procedurës paraprake nga gjykata themelore penale Shkup ju ka caktuar paraburgim në kozgjatje prej 30 ditësh. Në Bojan të komunës Sarajt u mbajt edhe këtë vit festivali tradicional i rrushit. Vreshtarët këtë vit ishin më pak të kënaqur me cilësin e produktit. Edicioni i 7 i rrushit të Bojanës mbushi sheshin për plot. Në këtë festival nuk mungonin edhe musafirët e huaj të cilët kishin ardhur për të parë nga afër këtë festival dhe për të shijuar rrushin. Ne jemi të Sarajt. Edhe për vjetë kër mbahet festivalin Bojan, ne vim këtu për festivalin. Si kaloni këtë? Po të shohëm, njerën mirë, ka, si vjetë ka ma te për njerës, edhe duhet ti të atmosferë mirë. A shi ju të rushin të rekon? Po. Si po, ju duke? Shumë i mirë. Në terenin tonë, rush matë mirë nuk ka. Herë, ku jëmë këta, se unë me dritë dhe ndollim Gjermani, po ku jëmë pushim këta ndollat që kjo kohë rëjnë, po. Si ju duk festivalit? Po super duket. Po mire ma mire. Po këtë varën të popli, të... Hajrie Farizi, e cila është pjesë e stafit organizativ të këti festivali, tha që qëllimi kryesor mbetet të jetë kultivimi i rrushit që vreshtarët me vite punojnë dhe trashigojnë të ikbrezat e rinj. Qëllimi kryesor i këtij festivali është promovimi i kultivimit të rrushit, ka qenë synim kryesor prej kur ka filluar që të mbahet ky festival e deri më sot do të vazhdojë edhe më tutje. Ky festival sjell bashkë të gjithë vrashtarët e fshatit tonë, të cilët mirën me kultivimin e rrushit, bashkë me ato të cilët dëshirojnë që ta shijojnë rrushin. Por vreshtarët e këtij fshati thanë që këtë vit e kanë pasur më të vështirë që rrushi i tyre të dalë në treg sikurse vitet e tjera. Kjo për shkak se moti i paqëndrueshëm ndikoi edhe në vreshtat e tyre. Po, kena. Ja, i punoj, unë shte, unë e më plak, ma gjallit. Si ka qenë rrushi këtë të Bojanës? Si vetë pak maj jetë, maj dopët, dhe kara shumë shaj. Ka pas shumë smutare ka pas, e kena stërpik 11 herë. Rrushi njëjtë, pa më kena bo shumë mund, kena bënu shumë, e kena stërpik shumë, kena stërpik. Shumë kena stërpik, se koha ka gona, shi ka pas shumë. Si be pëshidhë kur ka shi, nuk vreshta se ka me rakshidhë. Ky festival përveç promovimit të rrushit kishte edhe program të këngëve valle, këndit për fëmi dhe aktivitete tjera të cila shënuan edicionin e 7 për këtë vit. Kjo është fundi i lajmeve, ju faleminderit për vëmendje, bashkë më nuk pafshim.